Nga tuzi kalojmë në ulqin, ku kemi një shanim i cili flet mbi vjeljen dhe plasmanin e mandarinave në treg, procesi është në zhvillim në sipër në plantacionet e kësaj kulture në komunën e ulqinit. Atje së fundi është instaluar një linjë për kalibrimin, dëllëzimin dhe paketimin e agrumeve, mërgjë është të përmirësuar dukshë mundësia e plasmanit të tyre në treg. Fermerët që merren me kultivimin e agrumeve e posaçërisht mandarinave këto ditë janë duke bërë grumbullimin dhe plasmanin e produkteve të veta në treg. Mikpritës ynë kësaj radhe ishte Nik Selçanin nga fshati Sutjel, i cili në plantacionet e veta ka rreth 1500 rrenjë mandarina, planifikon të grumbulloj mbi 20.000 kg fryt, që është rreth 30% më pak se vitin e kaluar. Megjithatë, është i kënaqur me prodhimin duke patur parasysh që mandarinat janë me cilësi të mirë, por jo dhe me çmimin që së fundi ka rën 9.40 cent për 1 kg. Fryti si fryt është shumë i mirë. Edhe në kem pas fat mirë si mjetë që nuk është parasit kjo miza e mediteranit, si i thonë tabila mushica nuk ka as krym, si mjetë, se vjetë kem pas problem me krym, po menoj jo gjithë kosh vetëm, se ata që si ka stërpik në kohë, ata kanë pas krym vjetë edhe kanë pas dëmtime të mla. Po në sasi, sa kini në krasim me vjetë? Në krasim me vjetë është 70%, do me thonë 30% ma pak prolim ka si mjetë. Që ka ndikuar? Ka ndikuar, ka ndra, frytet ka ndra dy herë, i kalshua, i herë normalisht i lëshon në fillim, atër mas që fillon si kokër, atër kur në kanë ban gati sa si kështenja, atër ka ndra, mas u kishtë ka ndra shumë, kalshua mandarinat. Jeni të knaqër me plasmanin e si vjetëm në treg? Pa, me plasman si jem knaqën, se herë qmimet luin, tash, para ditët ashtë i qmim, mas ditët ashtë i tjetër, kështon që kur s'ke i çmim mbrojt si e kanë në veri, për shembull për qinxha, për shtira, ata e kanë çmimin mbrojt kush mundet me arrit ma nalt, është shumë sukses i madh, kurse na s'kem çmim mbrojt, se atër luen tregtarët me ne. Sa është e lërdishme të merret këtu një fermer me agrume me mandarina? Po, sa e lërdishme, kur mundet njëri me arrit pak ma tepër se do me thonë me prolua diçka ma te, për atër diçka jetë, se kur me pak kur gjanë smet, normalisht kur sjetën ka tonë duhet punojnë diçka me diçka të mërë, se vetë njëtë teme, ala rogë shtetit s'kam pasë. Kur është në pyet e plasmani agrumeve në treg, mund të themi se këtë vit kultivuosit e këtyre kulturave në komunën ulqinit, prolimet e veta i kanë ngritur në një nivel më të lartë, për arsye se në kuadër të projektit, zhvillimi i qëndrueshëm i fshatit, që e realizon Ministria e Punëve të Jashtme të Italisë në Ulqin, për mes organizatës joqeveritare Cins, kohë me parë në shtoj është lëshuar në përdorim një linë për përpunimin e agrumeve. Ky është sezoni i pari përdorimit të kësaj linje, ku deri me tash janë kalibruar dhe paketuar rrëth 100 tonelata mandarina. Mas pare tjere kemë ba gati një maun, si e thomë na i shleper, ka shku për Rusi, dhe qëmimi a kanë shumë i volitëshim, mirë po na kemë pritë rezultate, prej tynë që ata do të vazhdojnë, një ashtu nga kanë premtua, por se ka shku me vones, alas kem përgjegjet tynë, se ata e kanë pas, na i kem fol që me kenë arkat tona, edhe qmimi 57 cent ashtë kenë ndaj nesh. Plus, na kem pas kalibrimin dhe në karkesin tonë. O me pas taj, këto? Masa nëjna kanë marrë këto, si i thonë, plodovi cërnë e gore, frytet e malit të zi, kanë marrë edhe ata një tre shlepera, një ashtu që shleperi nuk ka, kjo mauna nuk garkohet 25 tonë, por me mandalin garkohet 16-17 tonë. Mirë po, tash prap ka stagnuat i shkallë, ata i kanë shmimet pak matë ulta, me gjithë se janë arkat e tyne, e po mendoj, ata i kanë pagua 47 cent minus 5, 42 cent ka metë për prolimtarë, dhe prolimtarët janë kanë shumë të knaqën me atë qmim. 5 centa për kalibrim? 5 cent, shgar kesa, 8 tona, larja, 8 tona, shgar kesa, 5 cent ashtë. Këto nuk shkojnë, mandalinat nuk shkojnë e vogël, ashtë kalibri qyshën 50 dhe në 75 mm. Do në me thamë që mandalina e vogël shkon në shkart dhe mandalina e malë shkon në shkart. Këto shkojnë vetëm klasit e mira. Deri me tash, na kemë kaluar rreth 100 tonë për mi këtë maqineri. Në këtë linjë, do më thanë, përveç kalibrimit,
bëhet edhe ngjyrosja edhe ose edhe dyllëzimi i fruteve që të ruhen apo? Po, ajo dyllosja, ajo e rua, jashton afatin e jetës, jashto që mundet me shkua edhe në treget të jashtme, e me konkurua dhe ma gjerë. Tash ka ngellës, në tregtarë s'ka, na edhe ambalajën e kem, nuk e kem adekvate, ashtë ambalajë ashtë kartonit, por ashtë me fotografi të domatjes. Një ashtu që kitë me vjetë me kene me fotografi të mandarinës ose të portokalit. Instalimi i kësaj linje ka ndikuar në nivelin e cilësisë së agrumeve që plasohen nga kjo trev, por tregu i malit të zi është i vogël për sasinë e prodhuar në vend, kurse plasimi i tyre jashtë vendit duket se ende nuk e ka gjetur rrugën e duhur. Në të kundërtën kjo sasi e mandarinëve, gjithsisht mbi 20 tonelata sosh, nuk do të qëndronin në këtë sallë tash një javë.